Përshëndetje miq të vegjël, un jam një tigër dhe tigrat janë kushëritë e largët të maceve. Un jetoj në xhungël. Në fakt ju gjithmonë do t'i gjeni tigrat nëpër xhungla dhe në azil. Ja, siç e shikoni këtu në hartë. Un kam lindur këtu 7 vjet më parë. Dhe si bebe un linda i verbër si të gjithë kafshët e tjera. Dhe pas një jave, sytë mi hapen dhe në 2 vite unë bëhem i rritur. Mamaja ime më mësoj se si të bëj gjueti dhe si të kap ushimin tim. Tigrat janë shumë impulsiv dhe mish ngrënës dhe ne kapim kafshët e tjera si terat e egrë, buallët, drerët ose edhe arinjt e vegjël gjithashtu. Ne bëjmë gjueti mbas dite dhe ja se si ne e bëjmë. Vigjilenca jo në ndimon që të fshihemi në pemë apo në shkurre. Kjo në ndimon ne që të afrohemi nga dalë tek preja jon dhe tek momenti i duhur gjithashtu dhe pastaj stulemi me të gjithë fuqin tonë. Po mirë, nuk funksionon gjithnjë në fakt. Pra, dhe si mund të imaginoni, durimi është cilësimi vogël mërë mishtemi të vegjël. Dhe nëse ne mund të ngelim ngusht, ne gjithmon dalim për peshkim dhe ne gjithashtu jemi notar të shkëlqyer, e dini? Jo peshk për sante në fakt. Unë dihemi uritur dhe ju në fakt duhet të largoni vogëlusha para sa unë të ndryshoj mendjen dhe t'ju haj juve. Po, është e vërtet, vraponi sa më larg.